thoja që këtë pjesë të programit ndër të tjera, sepse biseda do të jetë patjetër më e gjerë se sa kaq, për të dedikojmë pikërisht terapisë ABA, kështu quhet terapia që vjen kryesisht e dedikuar për fëmijët të cilët janë me autizëm, por edhe fëmijë të tjerë të cilët kanë vështirësi në zhvillimin e tyre. Për të diskutuar në lidhje me këtë tematik, ne sot kemi të ftuar në studio Rogjena Koçillarin, ajo është një punojse sociale, por edhe terapiste. Sot do të flasim pikërisht për këtë terapi. Rogjena, mirëmëngjes. Kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit. Për herë të parë në fakt që vjen në programin ton. Megjithatë do të flasim për diçka në cilën ti je ekspert apo jo. Flasim shumë të tillë. Mund të quhesh e tillë. Do të flasim pikërisht për terapinë ABA. Le ta nisim bisedën kështu. Çfarë është kjo terapi? Edhe kujt i dedikohet? Është një teknikë e cila përdoret kryesisht për fëmijët me autizëm, por në vite që është përdorur ka treguar që mund të shërbejë shumë mirë edhe për fëmijët që kanë çrregullime të tjera në zhvillim. Do të thotë quhet teknika ABA apo terapia ABA? Jo, është teknik. Është teknika ABA, okay. Që të jem edhe unë qartë me publikun mos krijoj. Por rëndom quhet terapia ABA dhe shumë njerëz se ngatrojnë, po është teknik. Me çfarë ka të bëjë kjo teknik? Si zhvillohet? A ka shumë specialist në Shqipëri? Atëherë, teknika është futur viteve të fundit, nuk është se është një teknik shumë e zhvilluar tek ne, por kemi fatin e mirë që kove të fundit kemi specialist që bëjnë vlerësimet e duhura në mënyrë që të ndërtojnë programet e duhura që fëmijët të ecin sa më shumë. Dhe fatin e mirë e kemi që të kemi të vetme në BCBA ose analistë të sjellje në Shqipëri, gjë që është arritje e madhe për ne, sepse është vetmja specialiste që ka të drejtën që të bëj vlerësimet e zhvillimit të fëmijëve dhe të ndërtoj programet e punës. Njëkohësisht dhe të supervizoj pjesën e terapisë dhe të merret me pjesën e trajnimeve për stafet në mënyrë që teknika ABA të mësohet si të duhet. Rogjena, ti vetë si e bërë pjesë e kësaj bote? Le ta nisim ndoshta pak nga ty. Ti je në profesion punojse sociale, por drejtimin që ke marrë është pikërisht drejt kësaj lloj terapie. Në fillimin e fakultetit kisha një dëshirë të madhe që ti futesha pjesës të punës me fëmijët. Prandaj zgjodha pjesën e punës sociale. Pasi përfundova pjesën... Po të pëlqen të merresh me fëmijët? Më pëlqen dhe shumë, do të thënë isha midis mjekësisë dhe specializimit për pediatri, por që një frikë e imja e brëndshme nuk më çoja andej, po më çoi këtej. Dhe pasioni për të punuar me fëmijët më solli këtu ku jam sot, por që ishte më shumë si mision, jo më tepër si sa profesion. Është më lehtë të komunikosh me fëmijët apo me të rriturit? Më e lehtë dhe më e bukur të flasësh me fëmijët, ose të përpiqesh të komunikosh ose të ndihmosh. Fëmijët kanë një botë të brendshme që të shumë të rritur, ndoshta dhe në ditët e sotme nuk po mundemi ta gjejmë. Nëse futesh brenda botës së tyre, do të gjesh shumë gjëra. Shumë gjëra. Shumë gjëra. Ndërkohë ti vendos të le themi marrësh drejtimin e punojse sociale, por më pas në rrugën tënde futet le themi ky lloj specializimi, sikurse është teknika për cilën ne po flasim. Pse erdhi kjo nevojë ndoshta e brendshme jotja për të drejtuar tek fëmijët, të cilët kanë vështirësi në zhvillim? Mendoj që duke parë vështirësitë ishte ajo pjesa që doja që të ndihmoja sa më shumë që dhe ata të jenë pothuajse si bashkëmoshatarët, ose të paktën të fitojnë aftësi për të shërbyer vetes së tyre. Duke qenë se vështirësitë janë të shumta në fillimet, të paktën në fillimet e terapisë, sa akoma nuk ka marrë rrjedh puna, duke si qenie që të lutem për ndihmë. Nuk ka patur një rast specifik ndoshta që le të themi ta ka tërhequr vëmendjen dhe ke filluar studiosh pak më shumë për të? Jo specifikisht, jo. I ka qenë ajo dëshira e madhe për të punuar me fëmijët. Dhe ishte kjo pjesa që më dha mundësia që të punoj me këtë target group dhe ishte për mua realizimi një pjesë të misionit tënd në një kuptim, sikurse ti e quajte vetëm pak më parë. Ndërkohë që unë të pyeta nëse ka shumë le të themi qendra që merren pikërisht me këtë lloj spektri? Po,
Po, ka shumë, sidomos në Tiranë, ka shumë rrethet janë pak mbrapa me këtë pjesën, sepse nuk kanë qendrat e duhura, ose terapia bëhet individualisht, dhe më pas një lloj rregulli. Edhe në Tiranë ekzistojnë shumë qendra dhe po janë të pakta ato që funksionojnë ashtu si duhet realisht që të bëhet. Si duhet realisht që të bëhet? Faktikisht puna duhet të filloj nga mjeku i familjes, mjeku pediatr që vë re shenjat alarmuese. Në qovë se ka një çrregullim të mundshëm, pasaj gjithë puna i kalon analistit të sjelljes. Është ai që bën pjesën e vlerësimit, që vendos sa orë terapi do bëj fëmia, programin që do ndjeki fëmia, do supervizoj pjesën e terapisë, do konsultohet me prindrit, normalisht do japi këshilla për prindrit, do ndërtoj programin e kopshit, do ndërtoj programin e shkollës, programin për në shtëpi. Domethënë është ai që ka përgjegjësinë për të bërë këtë punë. Dhe në mënyrë të tillë, edhe rezultatet pastaj janë edhe më të dukshme, se sa një punë bër pas një lloj kontrolli. Dhe për fat të keq, këtu në Shqipëri, po ndodh rëndom. Teknika ABA po shpërfytyrohet, nuk po ndiqet më teknika, ashtu si dhe ju e thatë që është terapia ABA, kjo është një gjë që ngatërrohet shumë shpesh, edhe prindrit i bën shumë konfuz. Sepse ka shumë mite të ABA-s që terapistë që nuk kanë përvojën ose specialist në thonjza që quajnë veten, fillojnë edhe e transformojnë. Edhe prindrit konfuzohen normalisht dhe kur vinë që thonë nuk duam ABA, realisht nuk e kupton se çfarë është ABA. Sepse dikush tjetër mund të ketë folur që ABA e bën mekanik, e bën kështu, e bën ashtu, po që jo, nuk është e vërtetë. Në studime, domethënë në studimet e fundit kanë vërtetuar që terapia ABA është teknika e vetme që ka sukses tek fëmijët që kanë vështirësi në zhvillim. Bëhet ky lloj specializimi, po mendoj për njerëzit që pastaj bëhen zhvillues të kësaj teknike. Për të marrë teknikën, për të përvetësuar teknikën, siç e thash, të drejtën e ka vetëm një analist sjellje që të bëjë trajnime dhe të trajnojë stafin. Normalisht, pjesa e trajnimit duhet tjetë edhe i supervizuar. Janë disa orë që ndiqen orë trajnimi teorik, orë trajnimi praktik, edhe provimi në fund që të quesh terapist. I certifikuar në një kuptim. I certifikuar me titullin RBT, quhet në gjuhën tonë, por që... Sa orë në ditë duhet të vi fëmija, ose a duhet të vi çdo ditë për të trajtuar në këtë lloj teknike? Ardhja çdo ditë në terapi është e domosdoshme. Pastaj orët përcaktohen në varësi të problematikës që ka fëmia. Por kryesisht duhet të paktën 2 orë në ditë minimumi. 2 orë në ditë e përkthyer. Për çfarë moshe po flasim? Zakonisht trajtimet fillojnë 18 muaj e sipër. Sa atëherë fillojnë edhe mund të fillojnë më herët për specialistët, shenjat shikohen më herët, por që prindrit atëherë fillojnë të marrin iniciativën për të ndihmuar fëmijët. Kështu që 18 muajsh fillon ndërhyrja dhe sa më hershme të jetë, aq më shumë rezultate ka. Deri në çfarë moshe? Është një gjë që vazhdon gjatë. Terapia vazhdon gjatë. Po siç e thash, çdo ditë mësohen gjëra të reja. Derisa ne ta çojmë fëmijën në një aftësim praktik, domethënë të bëhet i pavarur. Do mësoj disa aftësi. Kur po mendojmë për fëmijët, po flasim për deri në moshën 10 vjeç, deri në moshën 15, deri në moshën 18 vjeç, sa? Deri në një farë moshe, ndoshta 10 vjeç, 12 vjeç, ndiqet një terapie strukturuar. Më pas, fëmija kalon drejt aftësimit praktik. Që do të thotë, ka një aftësi, ne e zhvillojmë atë aftësi. Ka fëmi që kanë treguar aftësi të mira në muzik, në një vegël muzikore, në punë të tjera të ndryshme, dhe ne ndërhyjmë aty. Aty ku shfaqet një lloj talenti, investohet edhe ndërhyjet aty. Në mënyrë që dhe ata të bëhen të aftë, të paktën për një gjë që e duan. Po flasim për një trajtim i cili do duhet të realizohej çdo ditë, disa orë në ditë. Do thotë kjo se është e kushtueshme për familjet që... Realisht është. Por prindri duhet të përpiqen që të bëjnë diferencën se ku po i çojnë
ato lek. Normalisht është më mirë të paguajnë diku që puna bëhet zinxhire dhe ecën ashtu siç duhet, sesa të rinë në një vend dhe eksperjenca na ka treguar që shumë fëmijë kanë ndendur me vite në terapi dhe nuk është se kanë mësuar në një gjë. Kjo vjen përveç faktit që nuk është bërë siç duhet pjesa e terapisë. Sepse kur mungon hallkat e një zinxhire, normalisht që puna do të çdoj. Ka ndonjë rast që e mban mend si një rast të përmirësimit të dukshëm, le të themi, në vitet që është trajtuar? O, absolutisht po, ka shumë. Të paktën në eksperiencën time si terapiste kam shumë. Dhe që akoma dhe ruaj kontaktet, tani janë rritur, për mua është një kënaqësi e madhe t'i shoh të realizuar deri diku. Fëmijë që kanë marrë një profesion, thonjza, jam bërë artist, ndjekin kurse piano, këndojnë shumë bukur, për mua është arritje madhe, që kanë mësuar aftësi si të shkojnë vetë në shkollë, si t'i bëjnë vetë e tyra, të shkojnë vetë në dyqan. Si ka qenë ndryshimi ndoshta në terma konkret, se ky është konkluzioni dhe rezultati i ndryshimit të tyre, po si kanë qenë në fillim dhe pasaj si ke parë në progresin e tyre derisa mbritëm në rezultatin që përmende? Në vitet e mia të fillimit të punës, dukej sikur ishim në një rrugë pa krye. Dukej sikur nuk do ecnim, sikur nuk do mësonim asnjë gjë, por që puna intensive e terapisë dhe vëmendja e prindërve, puna e prindërve, gjithë sistemit arsimor ku fëmia ka shkuar, ka dhënë rezultate të jashtëzakonshme. Dhe në praktik kështu duhet të funksionojë. Fëmia duhet të integrohet në gjitha fushat e mundshme, në gjitha gjërat që e rrethojnë gjatë jetës. Sepse kështu është edhe suksesi, kështu do duket edhe suksesi, do transmetohet, se vetëm terapia nuk është se bën mrekullira. Duhet të punojnë të gjithë bashkë, ato gjëra që mësohen në terapi, prindrit t'i praktikojnë në shtëpi, t'i praktikojnë në rrugë, në kopësh, kudo që të jenë. Mendona pjesa e generalizimit, çdo gjë që mësohet duhet të generalizohet. Në mënyrë që të përvetësohet dhe nga fëmija pastaj. Mendon se mund të integrohen në le të themi 100% e tyre në shoqëri këta lloj individësh? Të them në 100% do shta bëj gabim, por që bëhen të aftë të shëndrojnë në shoqëri, këtë e them me siguri. Kanë talente të veçanta këta njerëz? Mund të them që janë fëmijët më të zgjuar. Pavarësisht se kanë ato vështirësitë e tyre që nuk janë shumë social, nuk e tolerojnë dot kontaktin, po atë që e thash pak më përpara, nëse arrin të futesh në brëndësi, zbulon thesare. Dhe dita ditës në terapi që na i tregon edhe eksperienca, edhe na habisin dhe njëherë. Na habisin duke nxjerrë gjëra që ne nuk i presim. A është fjala durim, ajo që duhet shoqëroj pikërisht këta durim, ndoshta njerëzit e afërt të fëmijëve të cilët vuajnë nga spektri i autizmit? Durimi është ajo gjëja që ne kërkojmë primare tek prindrit. Edhe tek terapistët, po aty nuk futemi të diskutojmë, sepse ajo është gjëja që duhet jetë me patjetër. Pasioni dhe durimi tek terapistët duhet jetë kryesori. Pastaj tek prindrit, kjo është gjëja që kërkojmë të parën, durim. Sa fëmijët të përshtaten në mënyrë që të fillojmë edhe të shijojmë sukseset e vogla në fillim, për të shkuar te sukseset e mëdha. Po cilat janë vështirësitë me cilat hasen këta prindër? Domethënë, çfarë nuk mund të bëjnë fëmijët autik? Kryesisht, shenjat e para janë mungesa e kontaktit me sy, ose shumë pak kontakt me sy. Mungesa e fjalorit është fakti kryesor që i shqetëson prindrit dhe i drejtohen drejt specialistit. Por më shumë, në disa raste kanë dhe problemet të kuptuarit, që kjo është pjesa që prindrit duhet të fokusohen, nuk duhet të presin fjalët. Në momentin që fëmia ka një të kuptuar të mirë, fjalët janë diçka që vjen pas. Por të kuptuar të mirë në çfarë kuptim? Të kuptuar, gjua e kuptuar, të kuptojnë komanda, të kuptojnë shpërlitje fytyrës. Për çfarë moshe po flasim?
18 muaj që për mund e pa? Një vjeç fillojnë komandat e para, mos më përpara, do me thonë fillojnë që të marrin komanda, ma jep, mere, hape, mbylle, hidhe, këto janë komandat e para. Shtu që këtu duhet të theksohet pak vëmendja, tek i kuptuari. Pasta janë sjellje stereotipike, ato që fillojnë dhe i shqetësojnë prindit, sjellje që janë përsëritse, që fëmija i bën pa vedije, po i bën për të qetësuar, kryesisht janë autoimune që qetësojnë vetveten. Por janë sjellje që zënë shumicën e kohës ndër veprimit të fëmijës. Këto janë kryesisht. Autizmi duke të jetë i përhapur dhe sot që po flasim, njerëzit janë shumë të informuar se më përpara në lidhje me spektrin autik, por ne përmendëm që në këtë lloj qendrash bëhen trajtime për fëmijët me vështirësi në zhvillim. Po flasim vetëm për fëmijët autik apo ka edhe le të themi zhvillime të tjera apo vështirësi të tjera për që nuk lidhen detyrimisht me autizmin? Patjetër, patjetër janë çrregullime të tjera të zhvillimit që kryesisht i quajmë të paspecifikuar. Nuk do të thotë që do jetë autizëm, por mund të ketë vështirësi në disa fusha të caktuara, që nuk janë zhvilluar siç duhet. Dhe teknika ABA ndryhin më së miri. ABA kryesisht fokusohet në sjellje dhe fëmijët që janë të zhvilluar tipikisht mund të kenë probleme në sjellje që për prindrit bëhet e pamenaxhueshme. Normalisht kërkojnë ndihmën e një specialisti dhe këtu ndryhin ABA. Ne edhe në përditshmërinë tonë bëjmë ABA pa e kuptuar. Prandaj është teknik. Është teknik. Ka një lloj diferencimi mes gjinisë femërore dhe maskullore apo domethënë kemi statistika për sa i përket prekjes nga ky spektër më tepër tek femrat apo meshkujt? Po, faktikisht ka dhe studimet tregojnë që meshkujt preken më tepër nga spektri sesa vajzat, por që tek vajzat është pak më sever. Do të thënë janë rastet që preken më rrallë, po vështirësia është më e madhe, shumë herë më e madhe sesa tek çunat. Në çfarë kuptim vështirësia? Për t'u përshtatur, për t'u integruar? Vështirësi në zhvillim. Do të thënë shfaqin vështirësi më të theksuara sesa djemt në pjesën e zhvillimit. Të paktën edhe me eksperiencën tonë ndër vite, rastet që kanë qenë më të vështira për të trajtuar kanë qenë rastet e vajzave. Akoma nuk është se kemi një studim të mirë fill për të treguar shkak pasojën e kësaj gjëje, por që studimet janë kryhen gjatë gjithë kohës normalisht. Akoma nuk ka dalë konkluzioni se përse... Akoma nuk kemi dhe një gjë të sakt për pjesën e autizmit, në qëfar e shkakton. Shumë e vërtet. Një këshillë e fundit, ndoshta, Rozhena, për ta përfunduar edhe programin, për ata prindër, ndoshta që janë, le të themi, në këtë lloj situatë. Këshilla ime vetme është që në momentin që prindërit shikojnë që diçka nuk shkon me fëmijën e tyre, ti drejtohen specialistit. Dhe për specialist flas siç e thashtë më përpara, analistit të sjelljes me titull BCBA. Është i vetmi që kryen zhvillimin e fëmijëve, i vetmi, kështu që mos të humbasin kohë të shkojnë lart e poshtë. Me diagnoza të paqëna, me vlerësime të pasakta, kjo është, të tregojnë vigjilent. Të tregojnë vigjilent edhe të zgjedhin vendet e dura për të çuar fëmijët e tyre. Unë falenderoj shumë që ishe me mua në studio, ishte shumë kënaqësi.